Olti Curri sapo ka hedhur një bombë të vërtetë me listën sekrete të VIP-ave që, sipas tij, janë shumë pranë të futen në Big Brother VIP Albania 5. Dhe emrat janë: Të çmendur. Emri i parë, Melisa. Vajza misterioze që prej kohësh lidhet me Butrint Imerin dhe që ka plot 4, 3 milion ndjekës. Nëse futet në shtëpi, rrjeti do digjet. Drama me Butrintin do ishte e paimagjinueshme. Emri i dytë, Hilda Kerkalli. Fituesja e She's on Top, vajza e fortë, pa filtra, që pritet të sjellë debate, sherre dhe një energji krejt tjetër në BBV. Olti thotë se ajo është prurja ideale për lojë të fortë. Dhe bomba e tretë, Miri i West Side Family. Po. Këngëtari që na rriti me hitet e tij, një personazh karizmatik që në shtëpi mund të kthehet në lojtarin më të dashur të publikut. Olti, i angazhuar me festivalin e 64 të këngës dhe podcastin e tij, ka ndezur rrjetin për herë të dytë rreth BB VIP 5, duke ngritur deri në maksimum pritshmëritë për edicionin që nis më 20 dhjetor. Publiku tani po pyet vetëm një gjë. A janë këta tre emrat që do të tronditin BBV këtë vit? Një gjë është e sigurt. Nëse futen, ky edicion do jetë më i forti në histori.